26% e të punësuarve në Shqipëri përjetojnë stres të përditshëm në punë. Raporti i fundit i Gallup State of the Global Workplace e rendit Shqipërinë në vendin e 6 në Evropë, pas Kipros Veriore, Maltës, Greqisë, Kipros dhe Luksemburgut, por më të stresuarit se të gjithë vendet e tjera të Ballkanit. Në Evropë punojnësit shqiptar janë të parët që duan ta lënë punën, edhe pse kanë një punë. 42% e të punësuarve në Shqipëri mendojnë ta lënë atë dhe janë në kërkim të vazhdueshëm për një vend të ri pune. Tregues të dobët janë edhe në komponentët e tjerë të marrë në studim për gjendje në vendin e punës. 20% e të punësuarve shqiptar përjetojnë zemërim të përditshëm. Sipas raportit, jemi më shumë të zemëruar se një vit më parë. Ndërkaq, 19% e punonjësve shqiptar përjetojnë trishtim të përditshëm. Pavarësisht stresit, zemërimit dhe trishtimit në vendin e punës, 27% e tyre janë punonjës të angazhuar, të dytët në Evropë pas Rumanisë. Nga ana tjetër, sa i përket klimës në tregun e punës, 54% e të punësuarve mendojnë se është një kohë e mirë për të gjetur një punë të re. Ndërkohë, shqiptarët janë ndër të fundit në Evropë sa i përket zhvillimit dhe rritjes në vendin e punës. Raporti nxjerr në pas se vetëm 34% e të punësuarve në vend po përjetojnë ecuri pozitive në vendin e punës. Sondazhi botror i Gallup anketoi popullsinë e rritur të botës në më shumë se 160 vende e zona dhe të dhënat e mbledhura në vitin 2023, përfshin rezultate nga më shumë se 128.000 të anketuar të punësuar. Përmes studimit u vlerësua shëndeti mendor dhe mirëqenia e punonjësve, si dhe u mat angazhimi përmes përvojave pozitive dhe atyre negative.